إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها، وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم. ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار ثم أما بعد Falenderimet të takojnë Allah të madhruar, atë e falenderojmë prej ti ndihmë dhe fali e kërkojmë, atë që e u dhëzënë Allahu nuk ka kush që e humbë dhe atë që Allahu e lënë humbje nuk ka kush që e u dhuzan. dëshmojmë se nuk ka të adhuruar me të drejtë, pra që Allahu dhe dëshmojmë se Muhammedi sallallahu aleyhi wa sallam është të robi dhe i dërguariti. Të ndërruar lezer, besojmë, edhe jemi shumë të bindon, paluhat shumë të bindon, se vullneti Allahu të fuqi plotë është i gjithë realizueshëm, dhe Allahu ka atë që pushtetë, sa që gjdo gjatë që dëshiron të bëhet, mi afton me i thonë bëhu, edhe ajo me automatizëm bëhet. Si kur të donë të Allahu i madhruar, ashtu si kur në kam në Kur'anin fa madhë, me një urdhër të këtilë, të gjithë njerëzit do të bëheshin të mirë. Të gjithë do të bëheshin besimtar. Mirë po, prap vullneti Allah të madhruar është që në përmjetë firjes për besim, Allah t'i i vëna sprov njerëzimin, ashtu që se si cili të ketë mundësin e zgjevjes t'i i përzigjet firjes Allah të madhruar apo jo. Ai që i përzigjet ashtu si duhet, e merë edhe e fiton atë që Allah i madhruar e ka premtu, ndërsa ajë që nuk përgjigjet dhe refuzon, ajë realisht e privon vetën për gjitha atyne mirësive, e ajo në të njëtin qast është të dështime dhe humbja më e madhe. Për ndryshe, Allah i madhruar në të gjitha ofertat e tia, kret ajo që ne mësojmë edhe kuptojmë për i shpaljes, për e jetëve të Koranit famadhë, e prej asaj që Allahu e ka mësu pe i gamberin e ti Muhammedin sallallahu aleyhi wasallam, sallem, e a pastaj në ka për cilë neve ato mësime. Pra në të gjitha këto mësime dhe udhëzime, në të gjitha këto frymëzime, e vrejmë se ajo që Allahu i madhruar ka kërku për neve, është e mundshme, është e fjesht, e lehtë, po një kosisht edhe e përstatshme për natyren tonë njerëzore. Allahu nuk në ka urdhru, e as nuk në nga ka ngarku me diçka cilën ne nuk e përbalojmë dot, e as me diçka e cila në dëmton ose vijen këndërshtim me nevojat edhe me, edhe me natyren tonë. Si rrëdoj e kësaj, është një hadith madhështor në cilin pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e përshkruan se sa e mundshme dhe sa e lehtë është për secilin me fitu. Po një kosisht edhe sa e dhim shme ashtë që njeri ka mundësi me humbë për pak gja. Thot i dërguari sallallahu aleyhi wa sallem, inë në akrabo min ahadikum min shiraki në aleh, o inë nara këdhalik. Hadithi është i shkurt, i ka dy fjalit shkurtra, ku në njënën thot pejgamberi sallallahu aleyhi wa sallem, me të vërtetit gjenneti është më afër ndonjonit për juve se sa që e ka lidhësen e këpucës. Por edhe gjehenemi është kësisoj. Pra i kemi dy alternativa të ndryshme që dalojnë shumë në dërmjet vete e ku se cila për tyne është epilog i amshueshëm, i përjetëshëm, ndërsa të dyjat për se cilin prej njerëzve qenë kanë afer, po aqë sa është lidhë e këpucës. Dhe thojnë disa djetarë, arsyeja pse pejgamberi sallallahu aleyhi sallam e përmenë lidhë se në këpucës në këtë rast, thotë është se njeri qëfar do rrugë me marë, jetë Në jetën e kësoj bote, gjoja e parë që e banë, është i të ngonë I lidhë, i të për me mujtë me ecë e pasta i monët ecija e ti, vetëm me një hap me e qunë gjennet. Po Allah unë arrujtë, monët ecija e ti në kahje në ndrejtimin e gabom, vetëm me një hap edhe ajë me përfundu, edhe ajë me përfundu në gjennet. Dhe më po thonë, të gjitha janë të mund edhe zgjedhjen për cilën do për i këtyne dy alternativave e banë vetë njëri jo. Pa imponim. Dikujt sigurisht në këto momente kur i dëgjon këto fjalë, i shkon mendja me thonë, a nuk po thoni jo hoxhallar se çdo gjë është e shkruar edhe e paracaktuar, padyshim që po. Edhe ajo zgjedhja jon e lirë është e paracaktuar se Allahu e ka ditë çka kemë zgjedhna. Mirë po dia paraprake e Allahut edhe paracaktimi i tij nuk na ka detyruar neve me zgjedh të gabuarën, por arsyesa e gjykimit pastaj edhe përgjegjësia do të e kuptim. Por Allahu në kalon të lirë me zxedhë, duke e ditë Allahu i madhruar para prakisht që ka kena me zxedhë. Edhe Allahu i ka caktu shpërblimet duke e ditë para prakisht cili prej neve ka me, ka me qenë meritor për shpërblime, ama ajo që ne dohet të konsiderojmë edhe qasja jonë nda jetës, pra nuk dohet të bohem i peng të, të gjithdijës se Allahut në koptimin, e po Allahu që ka cakton na që ka kena me ulodhë, jo, pe sallallahu alai sallam ka thonë, i amelu fe kullun mu jasërun li ma khuli leh, punani angazhohuni se se cilit pastaj do t'i lehtësot ajo për çka është kriju. Pra ti kime e lyp hajrin edhe kime e gjith hajrin me caktimin e Allahot, po nera edhe vlera edhe shpërblimi ka me të me ty për çfar arsye, për arsye se e, i shtërngove këpucat edhe e qite hapin, në kahjen edhe në drejtimin e duhon. Për nëryshet, të unë vlazën, kur thash me një hap munët me mërinë gjennet edhe me një hap, Allah unë arrujt, munët me mërinë gjennem, kjo është absolutisht e vërtet, por arsye se i kemi një mori citatesh, po sa qërësht hadithet për i gamberit sallallahu aleyhi sallam, të cilat derin detajet të regojnë se sa, sa let njëri ju fiton, po Allah unë arrujt edhe sa let njëri ju dështon Thot për i gamberi sallallahu aleyhi wa sallam, inna rrëgjula le jetë të bil kelimet i min rëdhuani Allahi ta'ala, la julki la ha balen, fe jërfa'uhu Allahu biha dhe rajat. Njeri u e flet një fjal, një fjal të vetme, e cila është në përputhje me knatsina Allahut fuqiplot. Këti që e foli, që e tha atë fjal, nuk i duket se ka thonë do një gjatë madhe. Me gjithate, Allahu për atë fjal atë njeri e ngritë në dhe në pozita shumë të lartë edhe është e vërtet e pa muhueshme, të cilën ne e vrem, e vrem edhe e përjetojmë për ditë shmërin të në se nga njëherë një, një fjallë, edhe pësë është një fjallë e vetëme, po mundët me pasë kuptim shumë të madhë, pasaj një fjallë e duhën të cilën i afut dikujt në momentin e përshtatëshëm, ose në momentin e nevojshëm për te, ajo fjallë mundët me andry, andryshu kahjen e jetës në kuptimin pozitiv. E ti pasaj do t'jeshë një prej përfituasve më të mëdhej të ati ndryshimi pozitiv që ndodhë. Mirë po, është rëziku edhe nga e kunder për arsye se thotë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në vazhdimin e hadithit, por mundet njeriu jo edhe që ta flas një fjalë e cila është në kundërshtim me kënaqësinë e Allahut. Prap një fjalë e vetme është që zemrimin, e ngacmon zemrimin, hidhrimin e Allahut fuqiplot, Edhe prap ka ana e njeriu të thot la yulqi la habalan, nuk e bën hesap se thot diçka. Mir pa ajo e njëjta fjalë e bën atë që të zhytet në xhehenem të poshtë 70 vite. 70 vite distancë në rrugë vllazën, na thon e dim se distanca nuk matet me kohë, po matet me mjetet e matjes së distancës metra, kilometra e kështu me radhë. Po kur flitet në citate kohë, distancë, do më thonë 70 vjetë shkanë të ratë postë poshtë edhe së mërinë në fond atje. Ka që distancë e madhe që mundët fjala me e qu, me e qu njeri Kështu që do të me pasë shumë kujdes. Pra, në momentin që mbathemi, në momentin që i shtërngujmë këpucat, ne kemi mundësine zgjedhjes. Varet, kahja, kahponisemi, e pastaj gjdo hapë është në favorin tonë. Çdo vepër është në favorin tonë. Çdo fjalë, edhe ajo që na duket se nuk ka ndonjë vlerë të veçantë, edhe ajo është në favorin tonë. Për Përmend pejgamberi sallallahu alaihi wasallam jona të mrekullueshme. Shumë interesante e që për neve duhet të jenë frymzuese, që ne e, të motivohemi për me bove i pratë mira për arsye dukjen e jashtë me të asajt që ka përshkru pe i gambere a.s. Shihet se sa let dikush e pas ka fitu gjennetin. Thot pe i gambere a.s. Thot e kam pa, dhe më thonë, më është dhonë, më është dhonë mundësia me e pa gjennetin. Edhe e kam pa një njeri, e kam pa një njeri, tu u knaqën gjennet, tu shëtit ka dënë, e tu i shiju të gjitha knaqësit e gjennetit, thëtë edhe ma është të regu se vesh një gja e ka po. Pra që jo ajo, e, kërësor, ajo e ti, jo ka qenë ajo puna kryesore, ajo merita kryesore e ti që e ka qunë në gjennet. Ajo pas ka qenë në rrullazën se këj burri duke qenë gjallë edhe duke ecë një rrugë, një shtegu, ka këkalojnë këmsorët, e ka po një deg të një peme ose deg të një shkureje e cila ka dalë ka shtego edhe i pengon njerëzit, se i ka pengu këti. Edhe e ka marrë kjo, edhe e ka, e ka prej atë deg, edhe ka thonë, ma sotit që kjo degë s'ka me eshtë që të su kërkend. Kanë me kalu njerëzit, unë e kalova për vetin, ndoshta nuk thejna mo për zbyti këtu pare. Mirë po, po kam qef me e bo një pun, cilës kanë mja po hajrin, kush do që të kalon këtu pare, thotë pejgamberi a.s. që kjo punë e ka qunë gjenet qatë njerëzit. Mos shkon mendja me thonë, e po, kolaj, ko ka kjo punë, spas ka nevoj asë në gjami me arru, e spas ka nevoj asë me u falë, asë me bo këtë punë. E dim, që ka kemi obligim. E dim, i dim ato vepra cilat Allahu i ka, i ka, i ka lypë prej neve pa alternativë, edhe cilat nëse nuk i respektojmë, nuk ka shpëtim. Mirë po, edhe me ato vepra, të i pas parasysh pas ta i tonë edhe realitetin tonë, që me gjithate, ne mund të bojmë edhe ne mund të bëjmë edhe gabime të shumta. Ne i kemi Allahut të madhruar edhe borxhe të shumta. Falënderim e mirënjohje për gjithë këto mirësi që na i ka dhënë. E që janë të panumër ta, e vjenë hesapin ditën e gjykimit, qitën të mirat tona të këqia tona në peshore, edhe tash ne do të përfundojmë, andej ka hmerë anë peshoreja. Peshojnë veprat e mira, shpëtumë. Me ndodhe këndër ta, Allahun arrujtë që ka ndodhë e do të ishte humbje e madhe që njeriu mës me esikuru shpotimin të e pas parasysh të e pas parasysh se Allah i madhruar përse cilën vej për të mirë që e bojmë sa do e vogël që tjetë ajo Allah është përblen shumë në radhë të parë në sasi është përblen shumë e pastaj atë shpërblim e shumë fishan të pakëtën me djetë fesh e këtë mundësi që e kemi pra është humbje e madhe mos me shfrydzu, me ardhë dikosht në ditën e gjykimit, e me i me i peshorja, ose me i randu të që ndoshta një fjali mungon, ose ndoshta një gjesti mungon, ose ndoshta një penges, le që nuk e ka hikë prej rrugë, po e ka qitë në rrugë, ose një kryeset të Allah të madhruar nuk jështë të gjindë, kur ka pas nevoj, e kjo për te ka qenë e lehtë, do t'i shtë shumë e madhe për që ka që për që ka që punë njeri u me shku pashtë. Të regon gjithashtu pejga mbere së Allah e Selem. Dhe këto e nxarjet cilat i kemi dëgju, i kemi dëgju së bashku me vjetra herë dhe i dim mirë, por kemi nevoj të përkujtohemi me to, për arsye se kemi nevoj. Kretë këto nxarje, ti shëndrojmë në motive për neve, për me vepru mirë, ashtu që duhet. Një burë, duke jetë rrugës, e ka kap etja, e ka kap etje e madhe edhe duke kalu një vend dhe ka gjithë një kru ose një pos, ku ka pas ujtë pishëm, mirë po pozicioni i pa me zbritë, pak ma i thellë. Po me gjithë atë e njeri me shkallësit e veta ka zbritë, ka pi, dheri sa është në ngopë. Kur ka dalë prej asaj gropës, e ka pa një qenë i cili e lpin të dheon nga etja. Edhe kjo e ka kuptu qka, qka është problemi asaj krejeset të Allahot, fuqipilot edhe thot që këtë qenë qenë ka e qëtu si kur onë që shkesh pak ma herat. I kushton zamra me zbrit me i mor uj, po në qka me e qitë. E zbath këpucën e vetë, zbret poshtë, e mush këpucën me uj, pastaj taj për me unë gjithë i vynë dy durët, e fut këpucën në gojë, e mbanë me gojë, para me ndoni këpucën në gojë me eshti, ngritet i jep qenit uj. Pra të kënë gjarje, dikush mundet me thonë, kush e ka pa, kush e ka rëfyjë e ka rëfy pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka mësuar Zoti i gjithësisë dhe pejgamberi alaihi salatu wasallam që nuk i rrefen ngjarjet thjesht si ngjarje veç sa për të dëfrim por i rrefen ngjarjet për të dhënë mësim njerëzimit thotë dhe Allahu i madhruar atij njeriu i ia të gjitha gjunahet edhe ja pranoi atë mund edhe e futi në xhennet me një me një gjest shumë të vogël me një gjë cilën ti mundesh me e bë e tjetri që ka nevojë për të smundet me e bë me një gjabë cilën ti mund është me arrit me lehtësi, e ndoshta e ke në teprits, dërsa e tjetre e ka mangut. Me qëto pak gjana, mundët me u arrit të gjennetit ndër unë vlazen, edhe kër e ka parasysh se cili besimtar, se sa i mirë edhe me sa vlerështë të gjennetit, për një mend motivohet që gjdo vepër, sa do e madhe me qenë, sa do e randë me qenë, mi u duk e lehtë. Si kurse, sahabet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, cilët kur ka pas nevojë me u dëshmu, edhe me e dhonë edhe matë shtrajthën për ka uzën, ndonjonin kër e ka godit shtiza në shpinë, e i ka dalë për para, e ka po vetën se shkova, që ka thon, ka thonë, ka thonë fuzdu vë rabbil kabe, fitova pasha zotin e qabës. Që ka fitove? Aja dha jetën, mirë po e fitoj një gjatë përjetëshme të përtejme, e cila pastaj nuk ka fund edhe e tëra është kënaqësi. Njeri ju pra motivohet, e kupton vlerën e veprave, e pastaj në shumicën e situatave, pak nevojitet edhe njeri ju fitan. E ka pyth pe i gamberi sallallahu aleyhi sallam Bilalin, radiallahu anë, Bilali ka qenë, E, njoni prej sahabeve, ka qenë muezini i pejgamberit Alei Salatu Veselam. <coughs> I ka thonë, o oh, Bilal, saherëm ka bova ki me vizitu gjennetin, s'ka ndodhë në mos me ndizhu shushurimen e hapave tu para me në gjennet. Qka ke ba? Bilali është nga zluj shumë nga kjo nga kjo siharec, nga kjo mysh dhe edhe s'ka ditë, s'ka komboja Resulallah, thavë Allah, ju se dit që kom bëndë një gjokë, kur se dit s'ka. Veç e dit që e kam një shprehi. Saher të prishi abdestin, marë abdest me njëherë, nuk pa abdest, e saher të marë abdest, i fali dyre qatë për hirtë Allah. Pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem ka thot ndoshta çka të ka thua atje ku e komunion e shushurimin e hapave të tu. Ndërsa vetë pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem ka treguar, edhe ka thon, cili do besimtar, i cili krahas namazeve farze që i fal pesë vakteve të ditës, për farze po flitet. Krahas farzeve, i fal edhe 12 recat sunete, 12 recat të shpërndaran pesë kohët e namazit. 2 recat para sabahut, 4 para drejkës edhe 2 mas drejkës, edhe 2 mas akshamit edhe 2 mas jacis, bojnë 12. Kusht do që i falë 2 12 reqat, reqatë regullisht, Allahu ka me jandërthu një shtëpi në gjennet. Në ashtu, ashtu i falim farzet, për me falë farzët, vishëm i regullojmë i këthejmë i ka kibla, me abdes, me pastërti, me kështu me radhë. Po mirë, pëse i falim 17 reqatë farzë, pëse mos më ja bashkan gjithë edhe 12 reqatë sunet edhe me emërt Allahut një shtëpi e garantume në gjennet ka mundësi të panumër të atë në edhe nuk besoj që dikosh mundët me i rumbullaksu ato me numërim. Me thonë janë që kaqë, 30, 40, 50, jo. Sigurisht janë mundësi pa të panumër që Allahu aje prabërëve të tyre, vetëm se se cili prejneve do të me uvedisu dhe me e kuptu se me dashtë me shku në gjenet, për një mendon për zemërsi, për kushtim edhe seriuzitet. A mo masit plëcojnë këto, lehtë është me mërinë në gjennet. Allah i madhrua në e boftë rizkë të gjithëve në gjennetin. E themë këtë që të gjua dhe kërkuj fali për Allah të përvejtë dhe për ju, andë edhe ju kërkuj fali se Allah është të varës dhe më shiruas. Alhamdulillah, wa salatu wa salam ala rasulillah. E, gjenneti ofër sa lidhësa e këpucve, pra se cili e ka prandorës të kapshën, po edhe gjëhnemi një kosisht. Një fjale mirë, po e qoj ka njeri në gjëhnet, po Allahun arrujt edhe një fjale keqe, pas ka mundësi njeri unë me e qurë në gjëhnem. Një njeri i ka dhënë qenit uj, edhe Allah i madhruar është ndaj knaqën prej ti, e ka pranu mundin e ti, e ka fali dhe e ka qurë në gjëhnet, po e rëfen pe i gamberi sallat e selim edhe një rëfim të kundërt. Një grua e ka pas një macë, edhe at macë e ka mbajtë në e ka mbajtë në ngujumë në shpe. Asë nuk i ka qitë ushqim, as nuk e ka ushqy, as nuk e ka lonë që me dole ajo vetë me e sigur ushqimin, me e gjithë rizku në vetë, dhe si rjedhoj, ajo matë ka ngordhë, thot pe i gamberi sallallahu alai sallam, qaj e gru, ka shku në gjehnam. Dhe më të gjitha mundësit jenë të hapuna, e se cili e zxedhë ate që, ate që danë. Ajo që është më rëndësit dihet në rrungë se gjeneti për një mendë është, është lehtë me arritë veprat, kastë fjeshta e kastë shpërblimet të më dha, mirë po, bon me e bo, mi a bon na vetës një pytje, ajo pytje, s'kem nevoj me i dhonë përgjigje, thjesht me elon pytje, cila ka me na, ka me na nga në vazhdimësi. Nëse një burë e ka, e ka qef, ose e ka krasit një shkure edhe ka shku në gjennet, ta pyësim vetën qka kanë bo, ose ku kanë mëri, ata cilët kanë bo ma shumë se kaqë, ku më rrinë edhe ku i qanë edhe ku i nëranë Allah i madhruar ata të cilët kontributi i tyna shumë maj madhë se sa me e hjek një penges të thjeshtë nga rruga. Që të gjithë historis ka pas bura që kanë sakrifiku, e ka pas edhe gjatë historis bashkohore, e frytet edhe rezultatet e atyne sakrificave, ne sot i gzojmë posa qëresht në përmjet eliminimit të asaj pëngese të madhe që e kemi pas një jetën tonë që është qujtë okupator, ose është qujtë armik, ose qujtë që është e kush e kam rria të kohën sa ka qena e pëngese prezente në vendin tonë, e din tash ashtë sa është dalimi. E kush se kam rri, është fjalla për generatat e reja, se u banë nga ti 25 vjetë për i përfundimit luftës, ata do të më mësu prej prindërve, prej të moshumve, qysh o e me umundu me i bo krasimet, e të gjithë së bashku pastaj me i qenë mirë njëhës Allahot të madhruar, që na e ka mundësu me e pritë këtë liri, por një kosisht edhe me e kuptu se kretë ata që kanë bo për këtë liri, ata kanë bo punë shumë të madhe, në shpresojmë Allah i madhruar t'i këtë shpërblu e t'i këtë rahatu në gjennet, mirë po, do të kemi parasysh se borgje i mirë njohjes e lutjes për ta, ashtë barëgjë që rëndonë në bineve, dhe jo vetëm kaqë. Po krejtë këtë gjendje të mirëqenjes që e kemi, e kemi pastaj atë borëgjën tjetër që ta ruajmë e ta kultivojmë e ta qojmë këtë vend për para ashtu që është mos mire. Pra, dikush ka largu pëngesa me jetën e tyne, ne nuk dojtë të qesim pëngesa në rrugën e avancimit në këtë vend. Dikush ka dhonë matë shtrajten, neve nga kërkohet diçka shumë ma e thjeshtë nuk duhet të përtojmë të bajmë. Fundja, kretë ata që kanë punu, e kanë vepru, e kanë sakrifiku, i mundëmi me thonë, edhe është e vërtet, i kanë pasë borgjë vendet, po së në kanë pasë borgjë neve. Nuk jemi na ata të cilve i, na kanë pasë borgjë. Edhe na i kemë borgjë vetës, familjes, vendet, kombet, umetit, gjithë atyne të këtë të cilët mundët me mëri mirësia jonë dy borgje i kemi, sa të mujmë me bo mirë, edhe tjetërin në asë një mënyrë mos me bo keqë. Në asë një mënyrë mos me bo keqë, nësi shtë dyja i jetësojmë me lejnë Allah të fuqiplotë shpëtimin e kemi të garantumë. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك في العالمين حميد مجيد. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين وانصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين. اللهم من ارادنا والاسلام والمسلمين بسوء فرد سوءه وكيده على نحره واشغله بنفسه واجعل تدبيره وتدميرا يا رب العالمين. اللهم ردنا والمسلمين جميعا الى الاسلام ردا جميلا، اللهم ات نفوسنا تقواها وزكاها انت خير من زكاها انت وليها ومولاها. عباد الله إن الله أمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون وآكم الصلاة